e djela e zjedjeve shton rezikun për përapjen e koronavirusit në vënd. Ekspertët i bëjnë bëjnëthirje populatos, forcave politike dhe komisionerve të angazhuar në votime, të mos neglizhojnë masat anti-Covid. Në qëndra e votimit janë dhe disa udzime të cilat të ruin sa më shumë regullat e sigurisë, ku për shumëll është vendosur që sa tjetë e mundur të jenë në godina, të bëjnë qëndrat në katin e parë, mos këtë shkëmbim njëzis në përshkallë. Janë vëndë dhë gjithë dizivektantët, është vën staf shtesë administrativë dhe gjithë personat që ujë në dhomën e votimit të jenë jo më shumë se dy të kutit të kam, dhe dhoma e dhe dy në procedim, pra jo më shumë se katër veta njëshi në të proces. Dita e votimeve nuk do të kërkoj një vendim të posaqëm të Komitetit e Ekspertve për shtyrje në orës policore. Skënder Brata i thotë se Komisioni Qëndrori Zgjetjeve ka marë përgjësim për të zhvilluar këto proces me protokollet e miratuara anti-Covid. Në shparashikuar dhe leja për nëmërin votash, apo për uh, vëzhgim, apo për që fardolloj uh, aktiviteti do të kryet për në këture për qëndra. Vë ose lëvizjet, sepse kuptohet, që dhe nëmërusit uh, së mund të orë pa, pa lëvizor. Kështë që janë të parashkurat gjitha, si të i Elbenia dhe të kë listat që janë dërguar nga këqëzëja minisisht në cizë dhe kuptohet edhe sidomos policisë pasi nuk u kryua një mekanizm që të ndaloj votimin e të sëmurve aktiv me koronavirus, ashtu si kë që e dhe ekspertët e kanë lënë në ndërgjegjen e qytetarve. Qo je pozitiv, je sigur, je sigur që ti infekton të tjerat. Shku që do t'i këshiloja të rrinë banes të vazhdojnë të zbatojnë regullat e karantinimit dhe të izolimit nga pjesa tjetër shërit dhe në shërimin e tyre. Për brata, fushata dhe zgjedhjet, do të cilin valen e tre të koronavirusit në vënd, por jo ma agresive sa jo që kaluam. Duke pas parasysh që janë rreth 2.000 kandidat nga gjitha partit politike, duke pas parasysh edhe sa shoshiru e s'kan, dhe qdo ditë nga një partit në dryshme, kuptohet që mundësia e për hapjes është, është rritur është shtuar në, në këtë moment. Duke ishtuar dhe pakujdesit e mos mbajtjes maskës dhe mos respektim distancave, mendoj që fiziologikisht do të ketë një rritje, e, por besoj asë njëherë si ato valë që kaluam, për ashtuja që dhe ju më përmëndë më pak më parë, veç fakti që kanë kaluar shumë njerëz, dhe fakti që shumë njerëz për vakcinojen. Si pas të dënave zyrtare, deri tani janë prekur nga koronavirusi në Shqipëri, bëjnë 130.000 persona. Me filim në fushatës imunizimit, është vaksinuar 13% e popullësis, ndërsa aktualisht janë 24.000 të sumur aktiv, 18.000 vetëm në Tiran,